Burg pa afat, kjo është masa me të cilën u lan 6 punonjësit e shoqërisë private të sigurisë fizike që u grabitën më 9 shkurt në rrugën Qafkashar Rinas. Gjykata e Tiranës zhvilloi para ditën e së dielës seancën e marrjes së masave të sigurisë dhe mësohet se ka lënë në burg pa afat drejtuesin teknik të shoqërisë së sigurisë Fatmir Gapi, si edhe punonjësit e kësaj shoqërie, Xhelil Metaj, Gentian Dedja, Përparim Logu, Endrit Daçi dhe Dashamir Balla. Kjo masë u pranua nga gjykata pas kërkesës së prokurorisë për të lënë në qeli pa afat 6 persona të sipërcituar, mbi të cilët bien akuzat e vjedhjes me armë kryer në bashkëpunim mbetur në tentativë dhe shpërdorim detyre. Ngjarja për të cilën u mbajtën në qeli 6 punonjës të shoqërisë së sigurimit privat Jaguar, të cilës ju hoq licenca, ka ndodhur të njëjtën në 9 shkurtit të rreth orës 13:24 në segmentin interurban Qafkashar Rinas. Persona ende të pa identifikuar kanë grabitur sipas një skenari të denjë për filma dy automjete në duke të blinduara të shoqërisë private të sigurisë fizike e më pas janë larguar me dy fori strada, të cilat janë gjetur të djegura në vendin e quajtur rruga e Hajdutëve, jo larg vendit të ngjarjes. 5 prej punonjësve të mbetur të dielën në burg janë përballur me agresivitetin e planit të grabitësve, pjesët të cilit kanë qenë edhe plumba të qelluar drejt tyre. Rojet nuk kanë bërë rezistencë përballë personave të armatosur, që brenda pak minutave ja kanë dalë që të çajë me anë të një motosharre pjesën e pasme të makinave e të marrin paratë një banke të nivelit të dytë që po transportoheshin drejt aeroportit të Rinasit me destinacion final Vienën, që prej të njëjtës pavarësisht hetimit intensiv dhe optimizmit të ministrit të brendshëm për të shkuar deri në fund zbardhjes së kësaj grabitje, ende nuk ka persona të dyshuar të shpallur në kërkim për grabitjen më të fundit spektakolare të ndodhur në vend, ku shënjestër kanë qenë paratë e bankave.